pritet dhe shoqërohet edhe nga zoti Luan Baçi, deputeti i Partisë Demokratike e kryetari kësaj force në firë prej vitesh tashmë. Shihni pjesëmarrjen e lartë të qytetarëve jashtë ambienteve të Albanian University, ndërkohë shihni sallën brenda këtyre ambienteve, janë me qindra qytetarë të cilët marrin pjesë dhe në këtë foltore të dytë. Ajsa zoti Berisha e ka të vështirë që të futet në ambientet e brendshme, për shkak të grumbullimit të madh në hyrje të ambienteve. Ja, ndalon dhe një tjetër për të përshëndetur. Duket entuziazmi dhe në fytyrën e zotit Berisha nga këtë pritje.